jam knaqësinë që jam duke folur për një dokumentor, për një kompani e cila është në këmë tashë 25 vite. I uroj shumë sukses edhe më të tjeshëm. Nga një kompani e cila ka distribu albume muzikore, një kompani shumë e fuqishme, sidomos në kohën kur unë kam bashkëpunu, ka qenë viti 2003, albumi më i parë, i titullare Jam ajo që jam, ka qenë një bashkëpunim i shkëlqyer, së bashku për aq kohë sa ka zgjatur, edhe i uroj shumë sukses edhe më të tjeshme. Ka qenë një kohë e vështirë, mirë po, me një atmosferë komplet ndryshe që mbretëron tani. Mendoj që bashkëpunimi e di që ka qenë gjithmonë i mirë, ne kemi bashkëpunu, kemi vazhdu me bashkëpunu edhe pas editimit albumit tem të parë, me dy singla që ka qenë jashtëzakonisht të suksesshëm, me këngën me këngëtoren Adelina Thoçi Më Do Mua dhe këngën Thuaje që ka qenë edhe një hap shumë i rëndësishëm në karrierën time. Gjithashtu ka pas një shitje të jashtëzakonshme sa i përket atij singli, kështu që kam vetëm fjalë të mira.